Mbyti dikush, po ndahen, tha disa çifte muslimane. Po edhe është po ndahen, e di pse, asnjëherë se kanë kuptuar islamin që në fillim, kur se kanë marrë islamin si shkollë, kanë marrë mënyrë kaotike. Sot u bë muslimane, mas dy ditë është vënë shamin, s'ka hap as i libër me lexu, nuk kanë dëgjuar as i ligjërat, si ka bërë çështjet ashtu siç duhet, shamin që e ka vënë, i ka ngel shamia, s'ka mend por saj. S'ka mend fare, s'ka dituri fare, po shamis që është mendja dhe dituria islame dhe e shef kaotike i muslimane, se i ka bërë gjërat para kohë, s'ka marr diturin, s'ka marr moralin, s'ka marr kuptimin e botës tjetër, nuk e don Zotin pafund, s'ka ka frikën të madhit Zot që i shikon çdo çast, nuk shpreson ke shpërblimit e këtij dhe të ngel shamia në kokë pastaj. E bosh tur për vete, për familje, bosh tur për shoqërinë. Gjëra duhet vin gradualisht. Kur të vi koha me von shamin, duhet kesh von mend përpara. Kur të vin koha me von shamin, ta kesh mbush me dituri mendjen tënde. Ta kesh mbush shpirtin me moral, se të shohin gjithë që ke shami, gabimet që bën ti janë veshin islamit.